misha dhe pështynin edhe tankësat dhe ushtërin dhe policien, sepse thonim, ne jemi këtu për të qenë të rjerë. Ne jemi këtu për të falur gjaqe, për të përjetuar se fundi pajtimin. Prandaj, ajo ishte një fëqin që kishte motër nga ajlër. Dy autoblinda ishin vendos atje në shpat, ku kanë të rruga. Dhe, kur përfondej kuvendi, dhe pëtri përfondaj dhe përkthehi, me dy gishta lartë, kanë të tanë dy autoblindare, policët u gjendosën, u tërbuan. Dhe po thuj që ishë dhe gashi dhe të provokon, të provokonin me mitardos. Për sërë tanë ishte ai me të shokët tanë, me miqët tanë, që është ndrojë për balë tankave, dheri sa masa e njerëzve, për 500.000 njerëzve, u mosurve dhe tyre për në shtepi. Kë popull dëshmojnë se përbalon gjdo huajtje. Vetëm të verat e lukës u falen 120 gjaqe, 35 gjaqe u falen në mënyrë vullnetare. Njerëzit e ndjenin impulsin pozitiv, e kuptuan peshën e faljes. Tashmë, lëvizja kishë martë për masat të paparashikueshme, kufit shqiptar që në thjesht gardhe në oqean. Kuptohet që këtu shkëqenj figura gjithë aty në veprimtarve, pajtimtarve, po mbi gjithë shkëqenj figura Anton Qetës, dhe rrafsodi edhe janë zori këngën, me të refrenjë, frite, frite, Anton Qetës. A dhe keni parasysh, kur gjatë i dola pajtimit, dhe i gjatë i dola së pare Anton Qetës, e rrëtakte, Gjaku për gjallë, për lau, për unanë, falë i qëtë Gjaku Anton Qetës dhe Kosovës, dhe rinitë të Kosovës. Figura si kjo e Anton Qetës, e tregojnë vlerën në momente të rëndësishme të jetës së popullit të vetë. Njohës i miri traditave popullore, i normave kanunore, a i buri në shërbim të çështjes së pajtimit, gjithë për masën e personalitetit të vetë, pa kursyer asnjë përpjekje tjetër, duke u kthyer kështu vetë në një ikon urtie të shqiptarëve. Një popull që urren, nuk meriton të jetoj. Punën e ka dashur edhe teke ne, pajtimi gjaqe dhe e kërëzova punën time. Love.